Përshëndetje mësimi për sot është se i no, no? Je ere, apo jo? Ja? Bëjt fjalë për një piesë ledzimi, ku do të njëhemi me fjalët e reja. Janë fjalë që kanë të bëjmë le temi me gjërat të përdiqme. Dhe pas kësaj, do të vazhdojmë sërish me një piesë të ledzimi, ku prapë në qëndër të mësimit do të jetë leksiku. Fixa pari, io ho tolto il tuo in her texting. Nel corso e quindi Unità 1 A scuola. Prima parte A1. Ciao, sei nuova, no? Sì, ciao! Benvenuta, io sono Alessia. Grazie, io sono Chiara, piacere. Abiti qui vicino? No, abito fuori città. Però papà lavora in questa zona e ogni mattina prendiamo il treno. E dopo la scuola tornati insieme? Sì, sempre in treno. Papà non ama prendere la macchina. Pranziamo e poi lui ritorna al lavoro. Senti, conosci già gli altri? Non tutti, solo Paolo e quella ragazza castana che scrive al cellulare. Giulia. Sì, Giulia scrive messaggini a tutti. E Paolo gioca a calcio anche quando dorme. <laughs> Atë. Fillojmë duke e lexuar së bashku dhe duke e përkthyer. Ndërkohë, mbajmë shënim fjalët e reja. Tham që përkthimi i titullit do të ishte je e re apo jo. Siç e shikoni që në krye kemi foljen esere, të cilën e morëm herën e kaluar dhe thamë që forma sej i referojt vetës të së dytë nëmë njëjës. Pra, je. Nuova është mbjemër dhe nga mbaresa e kemi në gjenim femërore. Je e re. Apo jo? Ciao. Se nuova no. Për shëndetje. Je e re. Apo jo? si qao. Po, përshëndetje. shëndetje. një kaluar thamë që fjalla qao përdoret edhe në momentin ku ne ta kom një person, edhe ku largohemi, ha? në një moment largimi. Por është për informale që do të sotë përdoret me njërës të afërmë. Gjithësësi, për lojët e përshëndetjive do flasim pak më, më vëndë. Benvenuta, Io sono Alessia. Mirë se erdhe. Benvenuta. Vini re, përfundon me a. Sepse i referohet një vajze. Nëse do të ishte një djalë, fjala do të bëhej benvenuto. Ë, pra fjala benvenuta i ka katra forma. Benvenuto, nëse i referohet një emri të gjinisë maskullore, pra mirë se ke ardhur ti si djalë, Benvenuta, nëse e ardhura është një vajz, benvenuti për mashkulloren shumës dhe benvenute për gjininën femërore shumës. Mbani mend katër mbaresat do i ndjekin gjithmonë. O për mashkullori njëjës, a për femërori njëjës, i për mashkullore shumës, e për femërori shumës. Io sono Alessia. Unë jam Alessia. Pra është një vet prezantim që mund të herë në kaluar këtu. Grazie. Io sono Chiara. Piacere. Faleminderit. Un jam Chiara. Gëzohem. Pra vajza e ardhur është Chiara. Prandaj dhe është duke u prezantuar, le të themi me vajzën tjetër që e mirë pret dhe që është alesja. Abiti qui vicino a abiti, kujtes me foljen abitare. Abitare është folje e grupit parë për të cilat do të flasin dhe orës tjetër. Por, ajo që duat ju të rishë bëmëndjen sot është vetëm theksi. abiti, bie theksi që të egzanurja e parë. A banon këtu afer, pra është në formë në një pyetje, A banon këtu afër? Cui është në folja vendit këtu? No. Abito fuori città. Përsëri, folja abitare por tani më e kemi në veten e parë. Do flasim për këto. Città, dua të ju tregoj vëmendit të fjalës città. Sikur se e shikoni, fjala città, përfundon me an të theksuar. Për këtë arsye shqiptohet pikërisht kështu. Qita. Jo, banoj jashtë qytetit. Fuori, jashtë. Pero, papa lavora in questa zona e ogni mattina prendiamo il treno. Sërish kemi dy fjalë me zanore të theksuar. Pero, dhe papa. Kujdes, thekset kur janë të këzanoret fundore, bëjnë që në shqiptim këto fjalë të mbajnë aty frymën, le themi, të këzanoria e fundit, pra fjale duhet të shqiptojt shpejt, dhe i sa të mbajnë të këzanoria fundore. Si që ishte rast i fjalëve qita, pero, papa, e kështu me radhë. Lavora është folje lavorare, punon në vetën e tretë në të rast. Pra, por, babaj, punon në këtë zonë. Kujdes me fjallën zonë. Ju tha shërë në kaluar që shkronja zë në italisht ka dy mundë si shqiptimi. Ose cë, ose dë. Por pa specifikua regula, nuk ka regula kjo bashkëtë ngëllore. Në rastin tonë do të shqiptojë dë, zonë. E o një matina prendjamo il trenu. Kujdes me fjallën o një kemi bashkimin e bashkë të ingoloreve, G dhe N, të cilat shqiptojnë ose prodhojnë të ingullin një. O një, matina do të të mëngjes, gjdo mëngjes, marrin trenin. E do po la skuola, tornate insieme, sërish një tjetër pyetje. Pyetje e bërë pandimën e një përremri pyetës të cilën e morën e në kaluarë. Si është me antintonacionit. Dhe pas shkollës a ktheheni së bashku, folja e përdojnë nuk të rasë është folja tornate, që vim nga folja tornare të ktheheshtë, por këtu është e përdojnë në vetën e edyqunës. Ju ktheheni. Pra, dhe pas shkollës ktheheni së bashku, si, sem prejnë trenu. Po. Gjithmon me trenu. Papà non ama prendere la macchina. Babai nuk pëlqen të marr makinën. Sikur se vini re te ky tekst ka shumë folje. Kjo për një arsye të thjeshtë. Herës tjetër do të flasim për foljet. Por për momentin mund të themi që te kjo fjali dy foljet e përdorura janë ama, që ka kuptimin do, ose dëshiron, ose pëlqen, si të doni, mund ta merrni dhe prendere të marr. Pra babai nuk pëlqen të marr makinën. Pranciamo e poi lui ritorna al lavoro. Pranciamo, një tjetër folje. Drekojm. Vjen nga fjala pranzo, që është dreka, drika si vakt, ëh, vakti i drekës. Pra pranciamo, drekojm, Dhe pastaj A i rikthehet në pun, ritorna, folja tjetër, rikthehet në pun. Doa që të rishbë mundin këtu, tek folja ritorna. Në të vërdet, rënja e kësaj folje është torna. Torna e asëm edhe më lartë, të cotë kthehet. Parashtesari në gjuon italiane, parashtesari, ka një funksion që egzistohet dhe në gjuon shqipe dhe që ka të bëj me përsëritjen e veprimeve. Pra, nëse një folje i vën para shtesën e ri, do të thot që veprimi tani është përsëritur, është i ri Torna do të thot kthehet. Ri torna, ri kthehet. Thash është fenomen që kemi dhe në gjunë shqipa, për shembul, unë kthehen, unë ri kthehen. Unë bëj, unë ri bëj. E kështu më rapë. Senti, konoshi gjalli altri? Senti është folja sentire, dy Folja sentire ka dy kuptimin një të Ka edhe kuptimin dy gjoj, unë dy jo sento në kancone, unë dy një këngë. Ka edhe kuptimin dje, ndjej. në Në rastin ton, do të përkësejmë dy Dhe, ashtu si kurse dhe në gjuhën Shqipe, që ne përdorin folje të tila si, folja, dëgjo, shiko, e të tjera, kur duham të të rishim vëmëndjen e një personi, e një të gjundos edhe një italisht. Pra, në këtë rast, folja senti është përdorur për të të rishur vëmëndjen e vajzës. Duke i thënë, dëgjo, a i njeh tashmë të tjerët? Folja e dy të përdorur në këtë vignette ci sono italiana ta te kjo pamia është konoshi a nje konoshi është folja konoshere në vetën e dytë njëjës gja fjalla gja është fjall shumë e përdoshme në gjonë italiane por që ndoshta në gjonë shqipe nuk e gjenë këtë, këtë përdorim që gjenë italisht është fjalë që nuk e ka një përkthim të mirë në gjuhën shqipe, por nëse do duam ta përshtasim me gjuhën shqipe, përshtatja më e mirë që mund t'i bëjmë është fjala tashmë. Është një fjalë e cila përdoret në një fjali kur ne duam të tregojmë që veprimi është bërë tani më, është kryer, ë ka mbaruar, do të thonë është gjatë, mund të jetë gjatë i nisur, a, mund të ketë nisur tashmë. Prandaj mundohemi ta përkthejmë tashmë, duke thënë. Dëgjo, a i një tashmë të, të tjerët? E ka fjallën për shokut e tjerë të klasës, në? Eh? Dhe përgjigje që jebë kjarë ashtë, nën tuti, jo të gjithë, nën tuti. Solo Paolo e quella ragazza castana che scrive al cellulare. Vetëm Paolo, dhe atë vajzën gështenj që shkruan në celular. Dalojnë pak. Ragaca, kastana, vajza gështenj. Që do të thotë vajza gështenj? I referohet në gjyrës të flogve. Hmm? Duke unisur nga në e flogve, mund të soshim që personat rindajmë në bjond, brun, no? mund të soshim në rastin ton italisht, ragaca bjonda, vajza bjonda, ragazza castana sikur se është këtu vajza gështenj pra me flokë gështenj ose mund të zoshim edhe edhe rosa madje kur flokët janë të kuq të një personit pra ngjyra nuk kupton ngjyrën e flokëve folja e përdorur te ky paragraf është shkrive shkruan është folje e grupit të dytë për të cilat do të flasim më vonë që shkruan në celular kujtes me fjallën qelulare, kemi shkronjën së, e cila para zanores e, kemi thënë lezojt që, qelulare. Gjulja, pra, vajza që përshkronë me qelular, që në kërka Gjulja, duke thënë, Gjulja, si, Gjulja skrive me sa gjinja tuti. Gjulja, po, Gjulja, u shkruan mesaje të gjithë dhe. Dalojm 2 sekondat e fjala mesazgjini. Së pari do të thonim që shqiptohet mesazgjini për arsye se kemi dy shkronja s midis dy zanoreve. Mos harroni rregullin që kemi thonë herën e kaluar që s-ja mes dy zanoreve lexohet s nëse shkruhet dopje, nëse shkruhet dyshe, siç është në rastin tonë. Ndërkohë shkronja g para i lexohet x. Pra mesazgjini a tutti. Fjalla messaggini mbaron me mbaresën ini në këtë rast, por rënja e sa ishtë mesaggjo. Në gjuhën italian e ndosë një fenomen i cili ka të bëj me mbaresën ino, ina, ini, ine. Nëse një fjale ne ishtojmë këtë mbares, ino, ina, ini, apo ine në varësi, të gjinis dhe numrit që ka kjo emër, kjo më ka për funksion të zvogëlloj emrin. Për shembul, mesajo do të thot mesaj. Mesajino do të thot mesaj i shkurëtër. Ose, nëse kemi emrin ragaca, ragaca do të thot vajz. Nëse emrit ragaca i vën, i vën, uh, Mbarisën ina, do të kishim emrin ragacina. Dhe ragacina do të thot vajzë e vogël. Me gjitha të, këto në italisht një me emrin nomi alterati, a? por do të flasim do shta njëherë tjetër për këto, sepse janë një kategori le temi të ridiku e përdoshme dhe zjerua në italisht. E Paolo gjoka a kalqo anke kuando dorme. Dhe Paolo luan futbol edhe kur fle. Pra, tregon, dhe temi pasionin e pao që është futbolin. Foljet e përdora në këtë fjali janë gjoka, që është luan, gjoka, kujtes me shqiptimin e fjallës gjoka. Kemi uh, grupin e shkronjave G, I, O, të cilat thamë lecojnë gjo, kemi dhe roken C, A, që shqiptojt ka, gjo, ka. Po kështu dhe të fjalla kalqo, kujdis me fjallën kalqo, C dhe a lecohet ka, por së i o lecohet qo. Pra ndaj do të përfitonim fjallën kalqo, që do të të futbol. Dhe Paolo luan futbol edhe kur fle. Folja tjetër e përdoru nuk të fjalli është folja dorme, dormire, të flesh. Ky është edhe teksti për sotë kujtes me fjalët e reja, kryesisht me foljet. Kalojmë në diçka tjetër. Në faqen pasardhëse, pra në faqen 19, kemi ushtrimin 2, i cili ka të bëjë me tekstin që sapo lexuam. Tani që morët fjalët e reja, një dhe kuptimin e tekstit, do doja të përgjigjeshit me vero o falso, pra me e vërtet apo e gabuar, shprejive apo fjalive që janë të ushtrimi dy. Allora, la rikesta sarebbe. Ascoltate di nuovo il dialogo e indicate se le affermazioni sono vere o false. Pra dë gjojni së dialogu dhe tregoni nëse pohimet janë të vërteta apo të gabuara. Nëse kini nevoj, dë gjojni së rishë dialogu. Ndërko, ne fillojmë me leximin e fjalës së parë. Chiara è nuova in questa scuola. Si do ta përkthejmë? Chiara është e re në këtë shkollë. Allora, secondo voi sarebbe vero o falso? Si pas jush, do të ishte e vërtet apo e gabuar? Io direi vero. Un do të thosha e vërtet, sepse Chiara është e re në këtë shkollë. La seconda frase. Il padre di Chiara lavora fuori città, e cila përkthehet: Babai i Kiarës punon jashtë qytetit. Si mendoni? Vero o falso? Bëni kujdes. Nëse nuk jeni të sigurt, kalojeni sërish te teksti që sapo lexuam. Dhe mos ngatëroni, kujdes. Te fjalia të paragrafi i tretë, kemi. Pero, papa lavora in questa zona. Kjo është fjalia të reguse që në ndimon për fjalin që ta, ta gjemë në është e vërteta po e gabuar. Dhe këtu thuet, por, babaj punon në këtë zonë. Pra, babaj punon brënda qytetit. Nuk punon jashtë qytetit. Kjara banon jashtë qytetit. Banon. Nën, kujdes. Atërë do të soshim që jo, kjo është falso. Kjo fjali është falso. është e gabuar. O një matina, kjara prende il treno. Gjdo më gjes, kjara merë trenin. Vero falso. Vero. Kjara eh? e merë trenin. Si, sì, e vero. Perke kjara prende il treno o një matina, insieme a suo padre së bashku me babajn e vetë. Kjara konoshe gja tuti i kompanjë di klase. Kjara konoshe gja tuti i kompanjë di klase. Gja, kujdes me të gja, që do të tashmë. Ha? Kjara tashmë i nje të gjithë shokët e klasës. Vero falso. Se rikordate, Kjara ha detto, io conosco solo quella ragazza castana e quel ragazzo quel altro ragazzo pra në se mbani mënd kjara thot që unë njoha vetë në vajzë në gështenj dhe të djali atje. pra ajo nuk i nje të gjith shokët e klasës jo të gjith Allora, questa affermazione sarebbe falsa kjë është i gabuar la quinta frase fjellje e pest Paolo ama molto giocare a calcio. Paolo col C'en shun tu ai football. Vero o falso? Io direi vero? Perché? Perché chiaro uh, scusate, perché Paolo, la, uh, la ragazza Giulia, dice che Paolo gioca a calcio anche quando dorme. Fra Giulia Tot. Paolo luan football. E è col flair. Che cosa significa questo? C'ho dato ciò? Che ho dato Paolo per cento lui è football. Allora, sì, Paolo ama molto giocare a calcio. L'altro esercizio è l'esercizio numero 3. Ustrimi radas, usci ustrimi tre. Leggete il dialogo e rispondete. Leggione il di dialogo. dhe përgjigjuni. Unë do ju këshiloja që këtë ushtrim të punonit në fletore të uaja, pra të punonit me shkrim, të praktikoheshit edhe në shkrim. Gjithsesi, si, ndërko, përpichemi së bashku të përgjigjemi këture pyetjeve. La prima domanda. Dove abita kjara? Ku banon kjara? Cercate di rispondere anche voi stessi. Përgjigjuni që të përgjigjeni edhe ju. Nëse mbani mend, Chiara banon jashtë qytetit. Si do ta ndërtonit fjalinë? Rendi i fjalve në italisht në një fjalë është le të themi rase, në pjesën dërmuese të rasteve, në rasteve, në pjesën më të madhe të rasteve është identik me gjuhën shqipe. Pra, fjalia ka një kryefjal, ka një kallëzues dhe pastaj vijojnë elementët e tjerë të fjalisë. Por kjo regull nuk është fix, pra kjo rend fjallës nuk është fix. Mund të ndodhi që fjallët, brënda së njëtës fjalli, edhe mund të ndrojnë vëndin e kjyre, gjithë duke e të kuptimin e fjallis. Gjithsesi, se me rendin klasik të fjallëve të një fjallie. Filojnë nga krye fjalla. Kush është krye në këtë rast? Pra qëfar duham të themin e në këtë rast? Përgjigja cila do t'ishte? Përgjigja do t'ishte? Kjara, banon, jashtë, qytetit. Pjesa me madhe e pyetjes do ju shërbej si përgjigje. Baj një mëndë këtë. Që do të sotë? Krye fjallën, ne e kemi. Gja, duke thënë kjara. Kjara. Ka të zusin sërish e kemi. A habita. Kjara, a habita. Pjesën tjetër të fjallis e gjim të teksti që sa pëmorën. Nëse shikoni të paragrafi i tret, aty është vazhdimi i fjalis. Jashtë qytetit. Tok fjalë që jashtë qytetit, e gjeni aty dhe do shikoni që është fuori qita. Pra, përgjigja në këtë rast do të ishte kjara, abita, fuori, qita. Kjara, banon, jashtë qytetit. Pra në këtë mënyrë mund të ndërtojmë dhe ne jemi në gjëndje të ndërtojmë një fjallit të thjesht në italisht. Edhe njëherë e theksoj, kujdes, rendi i fjallve, për fatin e mirë, ne në Shqipë në ndimon rendi i fjallve, sepse është i njët me atë të gjurës italiane. Rastit të veçanta pastaj mund të bëjmë për jashtime. Vashtëm pak me pëtjen e dytë. Con quale mezzo di trasporto torna a casa dopo la scuola. E për këthejm do me cilin mjet. Ndo shta fjela mezzo është fjale re për ju. Mjet. Transporti këthehet në shtëpi pas shkolle. Kemi shumë fjallë të reja ndo shta të kjo pjesë. Dopo do të të pas, kaza, shtëpi, skola, shkoll. Prej dhe njerë, me cilin mjet transporti kthehet në shtëpi pas shkollës. Si do të ishte përgjigja? Atëherë, mjafton të ndërtoni një fjalin në mendjen tuaj, në shqip. Si do të ishte në shqip? Ajo kthehet me tren. Pra ajo kthehet me tren. Si i thonim ajo? Bani mund t'ek kërëmrat uh, vetor? Ajo ishte lej. Kthehet, është e vërtet që në foljet ende nuk i kemi marë, por nga pyetja, gja e kemi, pra e kemi foljen kthehet. Dhe do thonim, lo, lej, torna, ajo kthehet, me tren. Në të këfjallë që një me tren, kemi një problem për qojmë. Sepse, në italisht, mjetet e transportit përshifjallën treno, duan gjithmonë para tyre para fjalën in por për këtë do të flasim në një mësim tjetër fjalia në këtë rast do të ishte lei torna in treno <coughs> ajo kthehet me tren dhe pyetja e fundit che cosa fa giulia çfar bën Nëse i kthehe një sërish teksti, do të shikoni që fjallia që karakterizon Gjulian është kur ajo u shkruan mesajet të gjithve. Pra, ju duhet të ndërtoni një fjalli të tilë që do të njëse me krye fjallën e cila në rastin tonë kush është. është emri Gjulia. Pra, Gjulia. Dhe tani duhet kaloni të teksti dhe të shikoni. Si themi ne shkruan mesaje të gjithve? Shkruan, do të ishte folja skrive. Gjulja, skrive. Mesajini, mesajini, a tuti. Gjulja, shkruan, mesaje të gjithve. Në këtë mënyrë, kemi arritur të përgjigjemi pra të ndërtojnë disa fjali të thjeshta në gjuhën italiane. Ndërko, ju rikujtoj sërrisht. Bëni kujdes të këpyetja, sepse një pies e mirë ndoshta e pyetjes, do ju shërbej dhe si përgjigje. Pra që këtu fillon mënyra e konceptimit të përgjigjes, duke ledzuar pyetjen me vëmëndi. Vashdojmë të këpika 4. Pika 4, thot, in kopja Osservate queste frasi e spiegate nella vostra lingua il significato che hanno qui le parole in blu. Pra. Duke punuar në grupe në çiftete. Vzhgojini këto fjalitë dhe shpjegoni në gjuhën tuaj kuptimin që kanë fjalët me blu. Kush janë fjalët me blu? Fjalët me blu janë fjalët no, benvenuta dhe pjaqere. Të këfjalia e parë. Qau, se i modha no, qa kuptimi ka fjalla no, ka kuptimi e fjallës apo e të këfjallë që të semi apo jo. Pra, fjalla no e vendosu në fund të fjallis, tregon një loj uh, ftejse për pëtje, të që në kështu, uh, për ti në mund të japësh një përgjigje, të detyrohesh të japësh një përgjigje në një rast të tillë. Është deri diku mos besuese ndoshta, kur themi i erë apo jo, a kërkon një lloj konfirmimi. Në fjalinë e dytë, benvenuta, io jo sono Alessia. Mirë se erdhe. Un jam Alessia. Fjalën benvenuta unë e shpjegova edhe pak më herët. Është fjala me anë të së cilës ne ju urojmë mirëseardhje një personi. Po kujdes. Kujdes në përshtatje që bëhet te fjala benvenuta, sepse fjala benvenuta, tham, mund të mbaroj me a nëse i referohemi një personi femër që kemi përballë, mund të mbaroj me o duke thënë benvenuto nëse personi që kemi përballë është një mashkull, një djalë i vetëm, pra në një njëjës, që një, një mashkullore, Ose kjo aja kemi thënë transformohet në e kur kalojmë në shumës, pra nëse do kemi dy apo më shumë vajza për balë nesh, do të soshim ben venute, pra mirë se erdhët ju vajza, a, kjo është ideja, dhe ben venuti, nëse uh, para nesh kemi disa djem, pra gjenia e, e, e grupit për që e më shumë, është ma shkullore në më shumës. është fja që kërkon për shtatje. Dhe e fundit fjalë është i o sonu kjara, pjaqere. Unë jam Kjara. Gëzohem. Pjaqere. Pjaqere është fjalla që ne përdorim në fund, pas, pasi ne bëjmë një prezentim, le të një kështu. Ne në Shqip mund të themi gëzohem, më unë jam Kjara, gëzohem, unë jam Gjulje. Ose mund të jetë e përstashme dhe me fjallën kënajsi, pra kënajsi që unë johëm. Mund të apërstash njësi të doni në gjumë të uaj, kuptimi mbetet i njëtë. Për të mbëdhuk të mësim, Con noi, per il nostro impatto è che la picca e pest. Picca e pest. Completate il dialogo con lavora, cellulare, prende, treno, abitiamo. Per applaudire il dialogo, me, con un cellulare, mer, treno, dhe banoj më. Këto janë fjallët. Shikoj një pak tekstin, për pak sekonda le temi, dhe me ndoni se ku mund të vendosen fjallët e dhëna. Ndërko, e lecojmë bashk, e përkëthejmë dhe e plotsojmë. Filëm, imrat e personazheve që janë Alesja dhe Kjara nuk për i lecojmë, se përse bëjt fjallë për një dialog. Kështu që kalojmë direkt të fjallit që thonë vajzat e dove abitate? Herë në kaluar, shpikuan për jemi pëtës dove, dhe thamë, dove për kësehet ku. Abitate, e morën pak më lartë, ishte folja abitare të banosh, por e vendosu në vetën e dytë shumës. E ku banoni? Pra ju ku banoni. Në momentin që pyetja na vjen në veten e dytë shumës, pra ku banoni ju? Gjithmonë përgjigjen e japim në veten e parë shumës. Ne. Pra ku banoni ju? Ne banojmë. Dhe në këtë rast fjala e duhur do të ishte abitiamo. Abitiamo. Banojmë abitiamo fuori città. Banoima iast qytetit. Ma mio padre qui vicino. Por babai im qtu afër. Cilën nga fjalët do vendosim? Lavora, cellulare, prende, pure treno. Fjala e dur do t'ishte lavora. Ma, mio padre, lavora qui vicino. Por, baba in, punon, këtu afer. Punon. Passiamo nella terza frase. E ogni giorno prendete... Cosa? Dhe gjdo dit, ju mërë një kë. Nga teksti pa, që ata gjdo dit, marin trenin. Allora, ogni giorno prendete il treno. Dieter, hai dei treni? Mm? Treno. Sì, mio padre non quasi mai la macchina. È un ecologista. Bra. Babai, muk. Non... Cfar. që farë fjallisht në mbetën? Qelulare, prende, kërë nga këto duhet të zjerim? Kuazi, kuazi do të thot po thuaj se, po se kur, maj, kuazi maj, po thuaj se kur, makinën, është, kujdes me folin është, e jam e theks, është një ekologjist, qëfar do të thot ekologjist? do të thot një person që mundohi të mbrojë ambientin. Atere, babaj nuk merë makinën përthu e se kur. Mjo padre non prende, mjo padre non prende, quasi mai la makina. Babaj nuk e merë përthu e se kur makinën. është një ekologjistë. Vazhdojmë. A Kom la madre di Giulia. E njeh Giulia? Ah, si nëna e Giulia, Giulias. Madre. Madre do të thotë nëna. M e themi nëna në kuptimin standard të fjalës, sepse në gjuhë familjare ne i themi mama. Mama është mami, ë, që kemi, që themi në gjuhën tonë familjare në proticmorin ton. Ama termi madre është termi standard për fjalën nënë në në e Gjulljes. Konoshi Gjullja, e mba një mund të fjallën konoshere, ishte folje konoshere të njonsh. A nje Gjullja, e quella ragazza con i capelli castani, che ha sempre il in mano, no? Pra përgjigje që kjara jep, është është ajo vajza me flokët gështenjë. Shikoni pa këtu, fjalla kapeli është vendosur, ndërko, që të këtë këtë sipër ishte ragaca kastana, pra ishte eliminuar fjalla kapeli duke bërë lethimi një lidi direkt midis disfjallës ragaca, vajz, dhe kastana gështenj. Ndërkohë, këtu është vendosur fjalla kapeli për të qërë edhe maj qartë si fjalli. Pra, vajza me flokët gështenj. Ke a sempre që ka gjithmon, sempre do të thonë gjithmon, koza. Il qelulare. Qelulare lu, la, re. Kja sempre il cellulare in mano, no? Që ka gjithmonë, cellularin në dorë, apo jo? Mano do të të dorë. Si, e lej. Po, është ajo. Me ushtrimin 5, kemi mbyrur të gjitha ushtrimet që kanë të bëjnë me kuptimin e tekstit. Qo e, abjamo kjuzo con tutti gli esercizi che hanno a che fare con la compressione del testo. Sono esercizi che vi aiutano a comprendere meglio il testo. Pra janë ushtrime të cilat janë gjithmonë në funksion të kuptimit të teksti. Vajzdojmë me diçka tjetër. Të këfaqa 21, të këfaqa 21, kemi përsëri një pjesë të shkurëtër lecimi që ka të bëj me ato që sa po thamë dheri më tani. Bëjt fjal për një blog që kjara shkruan në lidhje me ditën e sajtë të parë në shkollë. Pra jo se qëfar bëm dheri tani dhe qëfar thamë dheri tani, ishte që treguam faktin që kjara shkojnë në një shkollë të re ku union me mishtërin e kështu në radhë. Ndërko tani, kjara në profilin e saj shkruan në lidhje me ditën e saj të parë në shkollë. Duhet që të lexojmë tekstin për atë se çfarë ka shkruan, dhe së fundmi duhet që të lidhim le të themi personazhe, personat që Kiara ka njohur në shkollë me disa karakteristika të tyre. Këtë gjë do ta bëjmë pasi të kemi lexuar tekstin. Fillojmë. Kominciamo. Fillojmë. Una giornata importante. Gniudit e Leggete il blog di Chiara e fate l'abbinamento. zoni blogun e Chiara's e bonni lidien. Ah, combinini. Quites mi l'abbinamento. abbinamento. Abbinamento, totosot, lidien. mes due elementi. Combinini. Che giornata oggi? ke gjornata oggi? Qfar dite sot? Uh, kujtis me fjallën oggi. Uh, oggi do të sot sot. Dhe unë nuk dua që të ngatroni fjallën oggi me fjallën që morën pak mësi për që ishte o një. Janë dy gjëra shumë të ndryshme me njëra tjetëra. Oggi do të sot sot. Ndërko, o një që shkruet me gënë, do të thot gjdo, ë çdo ditë, o një gjornë nuk është Kështu që duhet të bëni kujdes tek fjala oxhi me fjalën onë. Çfarë ditë sot? Una giornata importante. Una scuola nuova. Tanti nuovi compagni. Një ditë e rëndësishme, që është edhe titulli i mësimit, ha? Una giornata importante. Një ditë e rëndësishme. Një shkollë e re, una scuola nuova. Tanti nuovi compagni, shumë shok të rinë. Shikoni pak me vëmëndje, se si bëjt përstatja e emrit me mbjemrin. Skuola feminile singolare, femërori njëjës, shkollë. Nuova feminile singolare, femërori njëjës. Tu të duhe finisko në in A, që të duhe në barën me A, genere femminile, numero singolare. Mentre nel caso della parola nuovi compagni, shok të rinj, tutte e due le parole finiscono in i, që të dyja fjallët më parojnë me i. Perché? Perché siamo al plurale, maschile plurale, sepse jemi në no mashkullore shumës, nuovi compagni. Edhe diçka tjetër këtu. Në rastin e parë, mbi e emri ndjek emrin. Shkoll e re, skolla nuova. Në rastin e dytë, është mbi që para prin emrin. Nuovi kompani. Pra, nëse unë do të amelja fjell për fjell, do të soja të rinë shok, gjë që nuk ndosë në gjuhën Shqipe. Pra ndaj gjuhë është qitë mund për shtatje. Duk thënë, shok të rinë. Por, ajo që farë duhet të fiksojmë, është që Uh, mbi emri ose mund të ndjeki emri ose mund të paraprim. Vajzhojmë. Vediamo, të shohim. Pra, edhe në këtë rast, folja vediamo është përdoru uh, për të të reqë vëmëndjen, për të vënë uh, dhe të temi për të të reguar detajet, ku ne duham të të reqë vëmëndjen për të reguar detajet, pra të shohim dhe vajza fillon të shpegoj ato se të shfar ka vënë rejë sot dhe duke i përshkruar shok të vetë. Alessia e una ragazza bella e intelligente. Alessia e una ragazza bella e intelligente. Kujtës me fjallën ragazza, kemi zët, dy zë, që shqiptojnë të së në përëst. Alessia është një vajz e bukur dhe e zgjuar. Bella do të thotë e bukur, inteligjente e zgjuar. Prapë do ndaloj pak tek uh, kë grup emror ragaca, vajza, gjinia femërore. Bella e bukur, gjinia femrore sërish. Është më së dukshme nga Barisa A në të dyja raste, femrore njëjës. Por çfarë ndodh me mbiemrin inteligjente? Mbiemri inteligjente mbaron me e dhe bën pjesë tek ai grupi i tretë që folëm para dy orësh. Kur eja është për të dyja gjinit, dhe mashkullore dhe femërore. Pra, në këtë rast, pavarësisht se mbaresa është ndryshe, përshtatja bëhet më së miri, sepse është mbares që i referohet të dyja gjinive. Paolo e un ragazzo gentile, molto sportivo. Paolo është një djalë i sjellshëm. Gentile do të thotë i sjellshëm. Sërish është një pjemër që mbaron me e, që do të thotë përshtatet dhe në gjinin mashkullore dhe në femërore, pra ne mund të themi ragaco gentile, por mund të themi edhe ragaca gentile. Molto sportivo, shumë sportiv. Giulia e simpatika e ama komunikare. Kujdes mi fjallën simpatika. Kujdes të eksin, bjetë e Simpatika. Giulia është simpatike dhe përqen të komunikoj. E Dino e un ragazzo che non parla molto e ascolta tanta musica. Dhe Dino është një djalë që nuk flet shumë dhe dëgjon shumë muzikë. Kemi shumë folje të përdorura, parla, flet, ascolta, dëgjon tutti ragazzi interessanti të gjithë djem ose të rinë do thoshim interessant ndaloj pak tek fjala ragacci ragacci është e vërtet që ka kuptimin e saj të parë djem djem por fjala ragacci përdoret për një grup moshë të caktuar përfshi këtu edhe vajzat pra duke thënë ragacci ne do në kuptojmë të rinj, ë? Eh? Pra këta ky kë grupi i përbën nga këta të rinj. Duke thënë të rinj, interesant sepse po ta shikoni këtu ishin e dy vajza dhe dy djem, pra Alesia, Giulia, Paolo dhe Dino. Dhe edhe pse grupi është heterogjen, po qojmë, pra kemi dhe djem dhe vajza, por parsi me gjinia maskullore në këtë rast duke thënë ragazzi, pra të rinj, interesant. Vazhdojmë pak me lidhjen që do të bëjmë personave me fjalit për kakse. Filoj me Alesja. Alesja e. Alesja është. Si është Alesja nga ju që sa po lecuam? Kush janë alternativa? Lecuam të parën. Un ragazzo che non parla molto. Një djal që nuk flet shumë. Ragazzo, Gjini maskullore. A mund të themi në Alesia është një djal që nuk flet shumë? Jo. Bashëm të alternativa e dytë. Una ragazza intelligente. Një vajzë e zhuar. Kjo mund të jetë një alternativë. Bashëm të tjetra. Un ragazzo sportivo. Ragazzo. Sërishë imi me gjinin mashkullore. Një djallë sportiv. Automatikisht, Alesja përjashtojtë nga kjo alternativë për asy, sepse vetalesja është një femërore. Un amika di Alessia, simpatica. Një mikesh e Alessias, simpati, simpatike. A mund të themi ne që Alessia është një mikesh e Alessias dhe është simpatike? Jo. Atëherë, Alessia e una ragazza intelligente. Çekimi dhe te teksti sipër, Una ragazza intelligente, divisa e suona. Paolo, come Paolo? Ricordate com'era Paolo? Le alternative sarebbero un ragazzo che non parla molto, oppure un ragazzo sportivo. Per alternativa, mut postage mutisci nudial c'nuflection, sportiv. Gattesti si per punctuo. Paolo è un ragazzo sportivo Paolo è un ragazzo sportivo allora l'alternativa giusta sarebbe proprio questa, un ragazzo sportivo Giulia come Giulia? chi è Giulia? le alternative rimaste sarebbero un'amica di Alessia un ragazzo che non parla molto visto che Giulia Per riguarda genere femnile, un nome del genere femminile vuol dire che lei è un'amica di Alessia simpatica. Pra Julia është një mikes e Alessias, simpatike. E alla fine, Dino è un ragazzo che non parla molto. Dino është një djalë që nuk flet shumë. Në këtë mënyrë do të lidhëshim me, In questo modo, i nomi verrebbero abbinati con le caratteristiche date. Per concludere, passiamo nell'esercizio 2. Rispondete alle domande. Purtambiù, callo in tecuscrimi 2, ci sono procedure Pyetjet kanë të bëjmë me tekstin që sapo lexuam, ëh, me tekstin sipër. Leggiamo la prima domanda. Lexojmë pyetjen e parë. Perché questa è una giornata importante për Chiara? përse kjo është një ditë e rëndësishme për Chiara? përse kjo është një ditë e rëndësishme për Chiara? Sipas jush, përse? Te teksti që sapo lexuam, Kjara të regon që kjo është një ditë e rëndësishme sepse është në një shkollë të re, ka shok të rinj, i kështu me radhë. Si do ta ndërtoni fjalinë? Pak më parë ju thash, në pjesa më e madhe e pyetjes do na shërbejë si përgjigje. Ço do të thotë? Përgjigja do të filloj që tek pyetja. Questa è e una giornata importante per Chiara. Pra, kjo është një dit e rëndësishme për kjarën, sepse mund të soshin është në një shkollë të re. është në një shkollë të re. Për të ndërtuar këtë fjali, kemi nevoj për fjallën sepse. Dhe në italisht, fjalla perke në shërben e edhe si për e më pyetës, përse, përse, por në shëben edhe si lica sepse. Duke thënë, questa e una gjornata importante per Chiara, perke, sepse, mba një mandë si i thonim ne është, pra si bën folja të jesh në vetën e tret njëjës, duke thënë, ajo është, është, lej e, ajo është, në një shkoll të rrët, Këtë e keni të tekste që sa po lexuam. Shkollë e re. Im do të thot në. Una skuola nuova. Sepse është në një shkollë të re. Kjo do të ishte gjithë përgjigja. Pra edhe një. Questa e una giornata importante per Chiara, perché lei è in una scuola nuova kjo është një ditë e rëndësishme për kjarën, sepse ajo është në një shkollë të re. Dhe me pyetje në dytë. Pyetje e dytë thotë. Kome sono le due nuove kompanje di kjara? Kome sono le due nuove kompanje di kjara? Te përima pyetës që muhe me erë në kaluar, thamë që kome përkëthehet si. Si janë dy shoqet e reja të kjarës? Si janë dy shoqet e reja të kjarës? Te ushtrimi që punuam si për, pam karakteristikat për Alesja dhe Gjulja. Këto janë dy shoqet e reja të kjarës. Dhe ne mund të ndërtojmë një fjali duke unisur dhe nga ushtrimi që sa po bëmë, si për, dhe duke thënë. Alesja është një vajz e gjuar, dhe Gjulja është një mikesh e Alesja sympatike. Pra kështu do t'ishte në Shqip. Edhe njerë. Allora, Alesja e una ragaca inteligente. Alesja e una ragaca inteligente. e Gjulja e unë amika ti Alessia simpatika dhe Gjulja është një mikesh e Alessias simpatike kujtes pak me shkronjën apo fjalë, se në këtë rast është fjalë e me theks dhe e pa theks Eja kur është pa theks, po dhe. Pra, Alesja është një vajzë e zgjuar dhe Xhulja është një mikesh Alesjas. Është kur Eja është me theks, është folja është. Kujdes. Vazhdojmë tek pyetja e tretë. Come sono i due ragazzi? Si janë dy djemt? Nga ushtrimi i sipërm pam që. Paolo è un ragazzo sportivo e Dino è un ragazzo che non parla molto. Questa sarebbe la risposta. Cioè Paolo è un ragazzo sportivo, Paolo è un Sportivo, e Dino, de Dino, è un ragazzo che non parla molto. dhe dino është një djall i cili nuk fletë shumë. Kjo do t'ishtë e përgjigja e përgjigja sotret. L'ultima domanda. Ki di voj a un blog e koza skrive? Cili nga ju ka një blog dhe qfar shkruan? Nëse ju do të kishit një blog, përgjigja do t'ishtë e pohusë. Pra, ijo o un blog. Un kam një blog. Dhe mund të vazhdojnë dhe për shembu duke thënë e skrivo tante koze dhe shkruaj shumë gjëra. E skrivo tante koze. Ajo që më intereson të kjo fjali është që këtë fjali mund të këthim në mohore duke i vonë për para foljes pjesëzën nuk. Si kurse në shqipën, unë nuk kam një blog rolin e pjesës ose mohore nuk në italisht e, ru, e, e luan fjala non. Pra, un nëse nuk do të kisha një blog, do të thoshe io non o un blog. Un nuk kam një blog. Dhe kjo gjë vlen për të gjitha rastet ku ne duam të, të bëjmë mohimin e një veprimi. Për shembull, Io parlo. Uno flas. Io non parlo. Uno nuk flas. Me këto ushtrim, mbyllim edhe mësimin për sot. Kujtes me fjalët e reja. Dëgjojmi në mësimin e ardhshëm, që do ketë të bëj me foljet. Mirupafshëm.